Te unë gjithë banorët jo shumë të mirë. Respekt. Po, mund të kem ofendu, cënu, Jo, apo të kem mërzit jo. për kemë. Veç, Kjo është lojë. Veç ka, jo, Ju po uroj s'është suksese. po s'është lojë, veç Jo, me thanë qofse e kam lëndu, e kam mërzit për një moment, kërkoj shumë jo, falë. kur gjë. Një djalë shumë e mirë, respekt. Bëni lojën e juaj. Faleminderit. Natën e mirë, faleminderit. Kaloni mirë. Çfarë të vjen në mendje tani? Atëherë Lilion, unë thjesht kam frikë që familja më është prek për këtë gjë ose nuk kam dasht me tregu këtë gjën e familjes. Unë e kam sek që kam taku i hera djalë para 4 viteve, kam bëj mohim, ai mohimi ka qenë puthja. Për Është edhe një gjë interesante që vlen të komentohet, përveç mënyrës së kërcimit të malit. Ti i femën që nuk të do, edhe të do ja shtëpie dhe ti i shkon. Bërum. Po mi pra në rregull tani se Bërum, thu vëlla, unë çka bëj atë ka. që ndjej jo, dhe edhe të bëj. Qa ti doj truni, qa ti doj zemra vet. Kom rajt kur kom thonë që s'po ma nin. Ke thonë Dukesh më i sinqertë.